ka marrë Italinë si shembul për të thonë se i shqeveria shqiptare ka dështuar në përbalimin e situatës o koronavirus. Për ishtë Ministrinë e Shëndecis, Tretan Shehun, Shqipëria ndodhet në një situatë më të vërshtirë se në Mars, e cila si pas ti, ka sidh një humbje gjygande ekonomike. A i ka krasuar të dhënat epidemiologike të një ditë më partë të Shqipëris dhe Italis, për të cilën thotë se mori masa intelijente për të përbaluar koronavirus dhe se tani ka një konstante. Ne vazhdojmë të zhytemi në rësirë dhe izolim dërkomtar duke pasur shtim të frikshëm të rasteve e vatrave të reja, shtrimeve, vdekjeve, numër të vogël të shëruarish, kolaps dhe këthim në qendra kontaminimit të institucioneve shëndetsore të pambrojtura, mjekun e familjes të paralizuar. Numërin e testimeve më të voglin në Evropë, monopol pa transparens të një laboratori me pasoj atë kurb të pabesueshme, popullsin të papaisur me maska, munges të një strategjie mbrojtëse dhe dalese. Një valet dyt të dytë të Covid-19 i druhet edhe ish deputeti i lësëji se Dmond Panariti, si pas ti, numre shtretërve reanimator në spitale në shkallë vëndi duhet të qohet në 2.000 për para vjeshtës dhe duhet të sigurohen sto që barnash antiviral si dhe rezerva ushqimore në mënyrë që vëndi të mos futet në kolaps në rast të një tsunami infektiv të papritur.